Dhe sot në fakt, kjo e ente që është rakordon edhe me fillimin e 1 maj ose me një ditë të shënuar përsa i përket punëtorëve, gjë ndoshta administratën pushim, por në aksion gazetarin, dhe sidomos në pjesën e parë për diskutuar për një lajm ku duket se inskenimet nuk përfundojnë në Shqipëri. Bëhet fjalë për rastin e shpërthimit në Elbasan, do të ndalemi për të kuptuar pak nga ana ligjore dhe nga ana e hetimeve se në cilën fazë ka qenë kjo ngjarje. Arbër Pepa, i dyshuari se ka inskenuar pikërisht vendosjen e mjetit e lëndëve shpërthyese në dritaren e shtëpisë ose në zonën ambientet e shtëpisë për të fituar azil në zonat e Bashkimit Evropian, ndërkohë që ky inskenim vjen si pasojë e hetimit të policisë, i cili ka zbërthyer ngjarjen bashkë me nipin e tij. Do kemi mundësinë që të kuptojmë pak më shumë në pjesën e parë. Në pjesën e dytë do dalemi tek një raportim që sjell Instat. Duket se pikërisht në përmbledhjen e 2024-s për sa i përket edhe shpenzimeve shqiptarëve kur vjen puna tek ushqimet, zë vlerë të lartë blerja e spagetit, pra e makaronave, ndërkohë që është ulur blerja e bukës. A është kjo edhe si pasojë e rritjes së çmimit? Mbetet për ta diskutuar në pjesën e dytë, por ne duam ta sjellim në kulturën e tryezës tonë, në kulturën e gastronomisë, apo sjellim një qasje më italiane në Shqipëri se sa ajo që kemi patur ne dikur, ku buka ose edhe mënyra se si ne shprehemi me njëri tjetrin, a do ulemi të ham bukë në shprehjet frazeologjike të përditshme në Shqipëri, është në fakt është pjesë e rutinës tonë. Pra ne bukë i referohemi edhe një vakti, si dreka, mëngjesi apo darga. Megjithatë duket se ka ndryshuar menuja e shqiptarëve dhe pastat vinë të parat ose rivin në një rritje krahasimisht me bukën. Do ndalemi pak tek çfarë ka shkruar BBC për gjyshet dhe kuzhinierët dhe kuzhinën shqiptare, të cilat po e ruajnë pikërisht traditën edhe frymën e tradicionale në vendin tonë. E rëndësishme është, ne kemi thënë që pjesë e kulturës së turizmit ose e ofrimit të turizmit që ne kemi si vend, patjetër që është edhe gastronomia. Kemi pjata të jashtëzakonshme, kemi tava të jashtëzakonshme, jam dolën për shembull këtu specat e mbushur, edhe nuk e di nëse ditën e sotme në fakt shumë familje shqiptare kanë gatuar diçka tradicionale, nënat tona të cilat janë absolutisht heroina kur vjen puna tek punët që bëjnë punët e shtëpisë, por edhe te gatimet të pakrahasueshme. Megjithatë, sa e ruajnë gjyshet shqiptare pikërisht traditën këtu tek ne? Sa e ruajnë atë pjatën e vërtet, të cilat edhe mund të humbi me kalimin e kohës, siç po flisnim me bukën pak më përpara, por tavat janë të shkëlqyera dhe ne dy prej tyre do t'i kemi sot në studio për t'i sjellë edhe për t'na treguar pak a e kanë trashëguar recetat, ku i shkruajnë recetat, si i kalojnë nga një brez tek një tjetër. Do ndalemi pak me mjekun e njohur Arben Gjata. E kam padur mik në program edhe më parë, megjithatë kemi një rast suksesi pikërisht në sallën e operacionit, një operacion i radhë të një pacienti me kancer në pankreas, i cili duket se ka rezultuar me sukses. Do të flasim pak për sfidat e këtij operacioni, si e ka parë profesori Gjata, ndërkohë nga ana tjetër rrezikshmëria dhe sigurisht, po ndërkohë nga ana tjetër sa mund të jemi ne konkurrues dhe me spitalet e tjera ndërkombëtare për sa i përket këtij stili të operacionit. Në Shqipëri do ndalemi gjithashtu dhe tek 48 orë fest, tashmë me hapjen e sezonit në Himar. Himara do të festoj, mirë vini disa pamje nga Himara. Okej, rekord Guinness, do të kemi panairin e artizanatit dhe zejeve, do të kemi stand-up paddle. Himara e cila sjell një panoramë të jashtëzakonshme, Himara e cila ka qenë gjithashtu edhe e luftës politike, por ama të gjithë bien dakord, pushimet si në Himar janë fantastike. Tashmë që në 1 maj na ka mbajtur një kohë e mirë në kryeqytet, po edhe në xhirimet e mia që kisha ditën e sotme jashtë kryeqytetit, duket se koha ishte xham, siç i themi ne, ka mirëpritur qytetar pafund. Në Euronews pat që në Vlorë kishin shkuar shumë pushues, edhe në Himar jam shumë i bindur që kanë qenë ditën e sotme dhe kanë marrë disa ditë të mira pushimesh për të shkuar dhe për të shkëputur nga vrulli i përditshëm. Kështu që Himara do na sjellë det dhe atmosferë sot në People. Me mua Florgjini si gjithmonë deri në orën 7 do të jemi bashkë, do të ndalemi edhe te aktualiteti. E di që në orën 5:30 do të jetë kreu i opozitës Sali Berisha, i cili do të mbajë fjalën e tij, do të ketë një komunikim me mediat, po do të jemi këtu sepse gjithmonë live nuk dihet asnjëherë se çfarë ndodh. Jemi në periudhën e zgjedhjeve dhe gjatë fushatës deri me 11 maj ka momente të paparashikuara. Kështu që fillojmë direkt me siglën dhe ulemi me bisedat.
Mirë, është momenti që të dalimi pak, kam avokatin Ermal Hamataj në lidhje Skype. Avokat, mirë se vjen. Kënaqësi, përpara në fakt se të ndalem në një bisedë me avokatin dhe të diskutojnë në raportin ligjor të gjithë këtë ngjarje, do të lidhem me Edlira Xherin, gazetarin e Euronewsit në Elbasan, sepse bëhet fjalë për një ngjarje ku dyshohet që është inskenuar. Paktën këto janë pistat që sjell edhe policia pas hetimit të tij. Një shpërthim me lëndplase është shënuar gjatë natës në një apartament në qendër të Elbasanit. Edlira Xherin e kam live pikërisht nga vëndi i ngjarjes. Edlira, të përshëndes. Flori, përshëndes sërish. Një tritol ka tronditur banorët e një pallati këtu në lagjen Partizani në qytetin e Elbasanit pak pas mesnatës së sotme, ku është ndjer një shpërthim aq i madh sa që jo vetëm që janë trembur banorët e këtij pallati, por që ka dëmtime në disa apartamente në këtë pallat. Dyshohet se është gjithçka e inskenuar nga pronari i apartamentit në të cilën është vendosur lënda plasëse, e cila i përket banesa e përket shtetasit Arbër Pepa, ndërkohë që gjithçka është inskenuar për të pasur një sulm dhe për të fituar letrat në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Ku përkatësisht? Është planifikuar. Ku ka qenë? Në Greqi në mos gaboj apo jo? Në orët e para të mesnatës, zotria i cili dyshohet se ka bërë të gjithë këtë inskenim, ka kaluar kufirin grek, por nuk dihet nëse e gjithë këtë sulm e ka bërë për të përfituar letrat në Greqi apo në një nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Nga policia konfirmim zyrtar thuhet se gjithë ngjarja është inskenuar për të përfituar letrat në vendet e Bashkimit Evropian, pa e cilësuar nëse është Greqia apo Greqia është përdorur thjesht nga shtetasi Arbëri për të kaluar dhe për të mos që në Shqipëri edhe për të dukur si një ngjarje e cila është një sulm. Megjithatë, gjithçka është zbuluar nga policia në kohë rekord, duhet thënë. Menjëherë pas shpërthimit të fuqishëm, policia dhe ekspertët kanë bërritur në vendin e ngjarjes dhe kanë zbuluar pothuajse të gjithë, dhe pista në të cilën është duke hetuar policia e Elbasanit është ajo e inskenimit, e cila padyshim që edhe konfirmohet nga ana e tyre. Në momentin që Arbër Pepa ka mbërritur në vend në kufi dhe ka kaluar kufirin me Greqin bashkë me bashkëshorten dhe fëmijën e tij, dyshohet dhe thuhet se nipi i tij ka plasur lëndën plasëse në banesën e Arbërit, pra në banesën e xhaxhait të tij, dhe gjithçka ka ndodhur dhe ka shpërthyer. Por policia ka kapur jo vetëm dhe ka shoqëruar në polici jo vetëm nipin i cili ka vendosur lëndën plasëse në banesën e xhaxhait të tij, por edhe autorin i cili dyshohet se ka inskenuar të gjithë këtë ngjarje dhe janë arrestuar të dyja në policinë e Elbasanit. Është një ngjarje e cila padyshim që jo vetëm ka tronditur banorët e gjithë zonës Elbasanit apo gjithë kësaj lagje në qytetin e Elbasanit. Me çfarë merrej Arbër Pepa? Edhe materiale. Jo Sipas dëshmive të banorëve në këtë zonë, Arbër Pepa shumicën e periudhës apo të kohës ishte emigrant, nuk dihet se ku emigronte, por banorët theksojnë që disa muaj rinte dhe nuk dukeshe fare dhe ktheheshe disa javë në Shqipëri për të pushuar dhe për sërish të ikte jashtë shtetit. Nuk dihet se çfarë pune bënte, nuk dihet se çfarë merrte në vendet e BE-s, por ajo që dihet dhe që konfirmohet edhe nga policia është fakti që gjithë kjo ngjarje është inskenuar nga vet ai për të përfituar letrat. Nuk e di nëse do t'ju ndihmoj apo jo të shihni pamje më qarta. Dua që të futesh pak për të parë edhe zonën. Atëherë shtëpia e Arbër Pepës është kjo që shohim, pra kjo që është në katin e parë apo jo? Ku ka qenë sasia e vendosur? Kjo që është në katin e parë, ku gjithçka aty ku është dera dhe aty ku është më e dëmtuar, pjesa më e dëmtuar e gjithë asajt e gjithë kësaj banese. Do më lejoni pak për pamjet që Jo, pa problem, se kuptohen edhe kushtet në cilat je duke xhiruar. Ka patur familjar të tjerë në Elbasan, Arbër Pepa, që mund të ketë lënë këtu, apo jetonte vetëm me bashkëshorten edhe me djalin, edhe me fëmijën? Në banesën, fatmirësisht, në banesën, Lori, fatmirësisht në banesën ku ka ndodhur shpërthimi nuk ka pasur asnjë banor apo asnjë familjar të Arbër Pepës që ka qenë në banesë, dhe kjo është një fatmirësi e cila padyshim që ka mënjanuar pjesën e të lënduarve, por
Thuhet që ngjitur me banesën ku ka ndodhur shpërthimi, banojnë edhe prindërit edhe vëllai i Arbër Pepës, jo shumë afër vendit ku ka ndodhur shpërthimi, por ngjit në pallatin tjetër. Megjithatë, në vendin ku ka ndodhur shpërthimi dhe ngjarja, padyshim që nuk ka pasur të lëduar dhe në rast se në banesën, pranë banesës së Arbër Pepës jeton edhe familjarët e tij. Nuk janë larg nga vendi ku ka ndodhur ngjarja. Pranë banesës, ngjit me pallatin, po jo, nuk janë larg, por jo fiks në vendin ku ka ndodhur ngjarja, jo fiks në vendin ku janë pësuar të gjitha dëmet materiale të kësaj banese. Ja, kjo është e gjitha dëmi që është shkaktuar nga shpërthimi, thuhet që ka qenë një shpërthim i fuqishëm dhe nuk është dëgjuar vetëm në këtë pallat, ku ka qenë banues zotëria, ka patur dëme për tek banesat e tjera? Të gjithë pothuajse lagja Partizani. Fatkeqësisht ka patur jo vetëm dëme në thyerje xhamash, por ka patur edhe dëme në dëmtim të mureve, të 2-3 apartamenteve ngjitur fare me këtë banesë ku është vënë edhe lënda plasëse. E kuptoj. Mirë, ndërkohë që po qëndron aty Edlira ta përfshi dhe pak avokatin. Avokat, mund të kishim dëgjuar një rast të tillë, por të vërtetuar ose të e dalë si një pistë nga policia është hera e parë që po e sjellim në një bisedë me njëri tjetrin. Nuk e di si e ke parë ti si rast këtë ngjarje që të vendosësh tritol në ambientin e shtëpisë tënde për të fituar një azil jashtë. Jo, nuk është hera e parë, Flori. Është hera e disajt, madje jo më larg se para 8 muajsh apo një viti, një rast i ngjashëm ka ndodhur dhe në Peshkopi, kur 2 vëllezërit i skenuan shpërthimin e një makine të tyre për të përfituar azil në Francë, mos gaboj në atë periudhë, por ka pasur disa raste. Nuk është hera e parë se kjo ishte ideja. E qartë, e kuptoj. Pastaj Ose ndoshta që të ketë marrë kaq shumë vëmendje se ditën e sotme ka marrë kjo ngjarje ka patur shumë vëmendje. Dhe se kuptoj pse duhet shkojë njeriu deri në një skenim të tillë. Shiko, kjo duhet parë në 2 kontekste. E para, po ta shikojmë pak kështu moralisht, njerëzisht, pa futur pjesën e ligjit, tregon se deri ku ka arritur dëshpërimi i disa njerëzve për të larguar përgjithësia dhe për të siguruar një vend pune të përhershëm në një vend të Bashkimit Evropian. Pra kjo është njëra anë. Por kjo ndoshta në rastin konkret nuk më bën shumë sens sepse familja e personit në fjalë është gjatë në një vend të Bashkimit Evropian dhe është duke punuar atje dhe nuk e di dhe nuk gjej dot arsye madhore se pse mund ta ketë bërë një veprim të tillë. Po ashtu nga ana tjetër, më duket se edhe reagimi i policisë në këtë lloj teze është pak i shpejtë, sepse duhet kishte bërë disa hetime më të detajuara, minimalisht duhet ta kishte nxjerrë konkluzionin pasi kishte marrë dhe një deklaratë nga personi. Pra e sheh pak të nxituar. Patjetër është nxituar, sepse ata kanë arrestuar vetëm një shtetas që është nipi i pronarit të shtëpisë, që me gjas ai ndoshta mund të ketë bërë një deklarim të tillë që e ka shtyr policinë që ta bëjë një deklarim zyrtar, por për mendimin tim sërish ngelet pak herët që policia të japi një version të tillë të ngjarjes, pa bërë fillimisht disa veprime procedurale, qofshin këto ballafaqime apo pyetje personazh dyshuar. Dhe në këtë kuptim, ndoshta unë shpresoj shumë që të jetë kështu, por në rast se nuk është kështu, i bie që hetimet të jenë drejtuar totalisht gabim dhe personat që mund ta kenë bërë këtë ndoshta ja hedhin paq, nëse nuk ka qenë vetë i zoti i shtëpisë. E kuptoj. Avokat, ka që vështirë është për të marrë një azil edhe ka që ndërlikuar është procedura sa mund të shkojë, ose le të ndalemi pak te kjo pista e azilit. Përse njeriu, shkojmë tek dëshpërimi, e folëm dëshpërimin dhe është një gjë që qëndron dhe që mua më bëri përshtypje. Po tani kalojmë tek pjesa dokumentacionale. Pse duhet shkosh deri tek një ngjarje e tillë? E para njërë shqiptarët duhet marrin disa konsulenca nga profesionistë të fushës, qofshin këta jurista apo avokat jashtë Shqipërisë, po qofshin edhe jurista apo avokat në Shqipëri. Jo çdo budalla i tillë mund të sigurojë një azil në një vend të Bashkimit Evropian. Këto janë disa veprime që mund të kenë përfituar shtetas shqiptar përpara një dekade,
kur të gjithë hiqeshin si kur ishin tjetër kush, apo të gjithë pretendonin se vinin nga vende lufte, pra vende origjinë lufte. Por tashmë dhe Bashkimi Evropian nuk është më në të tilla situata që të marrë të mirëqenia çdo deklarim që bëjnë shtetasit shqiptar. Dhe këto janë veprime të caktuara që në fund të gjës nuk ta sigurojnë azilin nga një vend i Bashkimit Evropian, sepse në momentin e parë ti mund të përfitosh vetëm duke kërkuar këtë azil. Dhe ke një afat 45 apo 60 ditor që duhet dorëzosh prova, duhet dorëzosh vendime gjykate, duhet dorëzosh dëshmitar, duhet dorëzosh akte notariale. Pra nuk është kaq e thjeshtë që me që dikush më theu xhamat e shtëpisë dhe unë jam i kërcënuar atje dhe kërkoj azil politik këtu. Pra ka evoluar gjëja dhe vendet e Bashkimit Evropian nuk ta japin azilin me kaq pak gjë. Pra të duket edhe një shpërthim në derën e shtëpisë, të duket pak gjë, avokat? Ose duket pak gjë nga ana ligjore? Absolutisht është pak gjë. Shiko, azili, për shkak se të rrezikohet jeta në vendin e origjinës, kërkon një risk real dhe kërcënim konstant dhe të vazhdueshëm ndaj teje ose anëtarëve të familjes. Dhe për ta provuar këtë rrezik konstant duhet kesh vendime dënimi që A-ja, B-ja, C-ja janë dënuar sepse të kanë kërcënuar ty, sepse të kanë kanosur ty, sepse të kanë djegur shtëpinë ty. Dhe vetëm atëherë ti mund ta provosh riskun që ke në vendin e origjinës. Por nëse ti djeg xhamat e shtëpisë apo djeg portën e shtëpisë tënde, nuk mund ta fitosh azilin. Është pothuajse e pamundur. Por nisa të thoja diçka tjetër. Para disa vitesh ishte bërë në mod që emigrantët shqiptarë në Angli dorëzonin disa vërtetime që jepeshin nga disa organizata për faljen e gjakrave dhe filluan që të falsifikoheshin në masë vërtetime të tilla që thoshin që filani është në hasmëri me filanin tjetër, që kjo familje është në hasmëri me këtë familjen tjetër, dhe nëse e kujtoni janë arrestuar mos gabojnë atë periudhë 3 persona që kishin krijuar këto shoqatat për faljen e gjakrave, që rezultoi që jepnin vërtetime falso. Dhe janë disa veprime nga shqiptarët që i kanë bërë dhe institucionet e Bashkimit Evropian më kërkuese dhe më detajiste në dokumentat që kërkojnë. Ndaj sot ka ndryshuar situata dhe nuk e merr dot aq kollaj atë azil të pretenduar. Por në rastin konkret për çfarë po jep BE-ja dhe jo BE-ja, dhe jo vetëm BE-ja, po kryesisht azil lehtësisht për shqiptarët? Atëre, shiko, ka disa raste. Ka azil ndaj funksionarëve shtetëror, të cilët në një moment të jetës tyre u vendoset shteti përballë, ku ka deklarata politike, ku ka deklarata nga ambasada, ku ka deklarata të eksponentëve të lartë të politikës ose të biznesit. Pra kjo është një arsye sepse ti mund ta fitosh azilin, sepse këto deklarata publike mediatike nga këta eksponent e vërtetojnë perceptimin që ty të rrezikohet jeta në vendin e origjinës. Nga ana tjetër duhet të kesh vendime gjykatash për njerëz të dënuar, të cilët kanë tentuar të bëjnë keq ose kanë arritur të bëjnë keq deri në një farë pike. Pra vetëm këto veprime mund ta sigurojnë azilin, sepse në kushte të tilla ku Shqipëria nuk klasifikohet si vend lufte dhe nuk klasifikohet si vend origjine me risk të lartë, shtetet e Bashkimit Evropian nuk e japin azilin kaq thjesht. Për mos të kujtuar se tash nuk dihet gjithandej, janë të paktën 3-4 punonjës policie shqiptarë që kanë fituar azil politik në Belgjikë dhe në Zvicër. Ose kanë fituar për shkak të detyrës, pra ata kanë provuar që shteti jonë në një formë ose në një tjetër, ose individ të veshur me funksione shtetërore, i kanë kërcënuar, i kanë shantazhuar apo ua kanë pamundsuar jetesën të lirë. Dhe i kanë përdorur këto materiale, qoftë nga media, qoftë edhe vendime gjykatash, qoftë edhe informacionet marra në rrugë operative nga shërbimet e inteligjencës. Se kjo pikërisht dhe këtë doja të pyesja, si e vërteton dikush nëse është kërcënuar nga ana e shtetit? Pra, në këtë rast, edhe nëse Arbër Pepa ka tentuar që të bëjë një inskenim të tillë, nuk ka ditur se si ta vërtetoj dhe ka shkuar, ka ndikur këtë rast, ma kupto ku e ka, po edhe rastin hipotetik nuk po them që është sjellje e dur. E kuptoj, dhe e ka bërë gabim. Megjithatë, vërtetohet në këtë formë që të thash, nëse shteti në thonjza të vendoset kundër, duhet të ketë deklarata publike, mediatike ose shkrime nëpër gazeta nga funksionarë shtetëror që të kenë përmendur emrin tënd. Duhet të ketë deklarata nga politikanë, qofshin ata të thjeshtë ose udhëheqës të shtetit në parlament ose në, po themi, në organizata të ndryshme që përmendet të përdoret emri. Dhe këto ta mundsojnë azilin. Dhe mos harroni, për punonjësit e policisë që unë sapo përmenda,
ka arritur që emri tyre është përmendur në parlament, atëherë nga opozita e atëhershme, ose më mbrapa nga opozita e atëhershme dhe pozita aktuale. Qofse keni parasysh, janë lidhur figurat dhe emrat e tyre me narkotrafikun, janë lidhur me bandat kriminale. Dhe në këtë sens, këto deklarata vijnë nga funksionar publik, atëherë është një ndër elementet që ti e ke plotësuar për azilin. E kuptoj. Avokat, ke ndonjë pyetje për Edlirën me që e kemi në lidhje? Ke ndonjë pyetje ose ndonjë detaj që do ta dish për të marrë një informacion? Po. Pyetja ime për Edlirën do ishte prindrit dhe vllai i personit të shpallur në kërkim janë marrë në pyetje? Okej. Shkojmë atëherë tek Edlira. Janë pyetur familjarët dhe Edlira dhe mua më bëri përshtypje në fakt kur më thej që familjarët janë afër, sepse një moment të caktuar mund të vi nëna të trokas në derën e shtëpisë. Mund të vi vllai të trokas në derën e shtëpisë. Domethënë dhe të ketë një shpërthim të tillë. Është pak e pa perceptueshme. Po. Kemi një përgjigje për pyetjen e avokatit? Flori, një konfirmim zyrtar nëse janë shoqëruar për të pyetur në polici apo jo familjarët e Arbër Pepës nuk kemi, po megjithatë në të gjithë këtë zonë, me aq sa kam komunikuar, asnjë nga familjarët, vetëm banor të zonës na kanë dalë, kanë shprehur shqetësimet e tyre, por asnjë nga familjarët nuk ka dalë, jo vetëm për të kundërshtuar apo për të na dhënë një version të tyrin, por nuk kanë dalë fare dhe nuk dihet nëse policia i ka shoqëruar për të marrë në pyetje për gjithë këtë inskenim, ngjarje e cila po diskutohet se është apo janë edhe ata të lënduar, të prekur apo të indinjuar nga gjithë kjo që kanë ndodhur. E kuptoj. Pra nuk kemi një konfirmim zyrtar, avokat, nëse janë pyetur familjarët apo jo? Nuk ka një konfirmim zyrtar nga policia që... Pse kishe të rëndësishme pyetjen e familjarëve, patjetër se janë rrethi i parë që mund të kishin ndonjë informacion, besoj. Po. Pyetja e familjarëve është e rëndësishme për të kuptuar e para njerëz sepse ata kanë qenë të kërcënuar për jetën. Në qoftë se ky veprim do jetë bërë nga djali i tyre pa ditur ata gjë, ata mund të kishin ngelur viktima tek dera e djalit të tij, tek dera e djalit të tyre. Po. Dhe në këtë sens, patjetër që deklarimet e tyre janë të rëndësishme për të kuptuar dinamikën, se nëse familjarët janë strehuar te banesa e tyre, duke e ditur që një gjë e tillë do të ndodhte, gjatë marrjes në pyetje jeni të sigurt që dëshmitë e tyre do bëhen kontradiktore dhe ata do dekonspirojnë çdo gjë që ka ndodhur. Se nëse familjarët në deklarimet e tyre janë bindës që ata nuk kanë pasur asnjë dieni, unë nuk besoj që shtetasi që ka kaluar Greqinë të jetë aq i çmendur sa të rrezikonte nënën, babain dhe vllain që i ka te porta ngjitur. E kuptoj. Cilat janë detajet që do ta diferenconin mes një piste avokat të tillë që ka ngritur tashmë policia se mund të jetë për kërkesë azili në një bashkim, në një vend bashkimit evropian, dhe nga një pistë tjetër e një cënimi vërtet tjetës, se mos harrojmë, nuk mund të habitemi dhe nga ngjarje të tilla, se kishim dhe rastin e Vlorës 58 vjeçarit që u dyshuaj një herë për pronën, tashmë për porosi nga Dubai. Mund të jetë një familje ose një debat në familje i shkuar keq, mund të jetë çfarëdo lloj gjë tjetër, mund të kemi element të dhunës familje, mund të kemi element të bashkëpronësisë që nuk po ndaheshin dot. Pra ka një sër fusha sepse mund kryesh ky veprim. Por në të gjitha rastet, nëse ai e ka kryer vet ose nëse e ka kryer dikush tjetër, ajo është një vepër që dënohet deri në 5 vite burg dhe nuk është diçka për të bërë shaka, është vepër e rëndë, e madje ligjvënësi ka parashikuar në paragrafin e 2 të legjes 152 që nëse rrezikohet jeta e disa personave përpos shkatërrimit të pronës, dënimi shkon deri në 10 vite burg. Pra, Arbër Pepa, nëse kapet nga policia dhe kjo rezulton që të jetë vërtet ajo pista që ngre policia, ju thoni që rrezikon nga 5 deri në 10 vite burg. Jo, fillimisht gjop deri në 5 vite, nëse dëmet janë të vogla dhe nuk ka pasur rrezik real për jetën e njerëzve. Nëse ka pasur rrezik real për jetën e njerëzve, ajo shkon nga 5 deri në 10 vite burg. E qartë. Kur flasim për gjoba mbulon është vetëm një gjop që vendoset në institucionin ligjvënës pra për ndaj shtetit, apo flasim edhe për banorët të cilët kanë shkaktuar dëmi? Flasim për penalitet, flasim për një dënim penal që fiton nga gjoba dhe ato paguhen protokolli shtetit shqiptar. Por, nëse dëmet kanë ndodhur dhe te komshitë e tjerë, patjetër që kanë të drejta civile për ta paditur zotërin për të rikuperuar dëmin në banesat e tyre, pasi të dalin fajtor ose jo.
E qartë. Pirë, të falenderoj shumë avokat që shkuan bashkë në gjitha pistat e mundshme për këtë ngjarje. Faleminderit. Kënaqësi isha me avokatin Hamataj, që gjithmonë ndalemi në fakt edhe tek ngjarjet të cilat janë të aktualitetit. Faleminderit shumë edhe Edlira për të gjithë raportimin në ngjarjen e ditës sotme dhe që ishe live aty nga terreni pikërisht në ngjarjen ku policia thash edhe një herë dyshon se ka qenë e gjitha një inskenim. Një tritol i vendosur në shtëpinë në një banesën e Arbër Pepës, ku ky fundi dyshohet që e ka inskenuar për të fituar azil në vendet Bashkimit Evropian. Do të shkojmë pak tek shqiptarët të cilët pra do të mbetemi tek ne dhe tek menuja jonë që kemi në tryez, pas rikuperimit në 2024, bazuar edhe tek materiali që Monitor ka ndarë për grupin e drithrave të cilët shënojnë sërish një rënje, për periudhën janar-mars janë importuar rreth 59.000 ton drithra, sipas të dhënave të Instatit. Krahasuar me të njëjtën periudhë të 2024-s, importet janë ulur me 8%. Kjo tendencë është e kundërt me janar-mars të 2024-s, kur importet e drithrave arritën 64.000 ton, rreth 80% më tepër se 3 mujori i parë i vitit paraardhës. Sigurisht që është pohuar se paksimi i importit të drithrave është ndikuar nga rënja e konsumit, tendenca e paksimit të konsumit sipas edhe kreut të shoqatës së përpunimit mundet që të lidhet me shtimin e pranisë në treg të produkteve të gatshme të brumit, përfshirë dhe makaronat nga importet e favorizuara nga leverdishmëria e çmimit nga rënja e euros. Pra, ka në këtë raportin edhe krahasimorën e 3 mujorit të parë, janar-mars 2024-2025, na bëjnë përshtypje sepse kemi një sasi të madhe toni, pra flasim mes 59.000 dhe 5.000 ton drithra më pak se sa vitin që ka kaluar. Do ta diskutoj me shefin Fundim Gjipali, i cili në fakt është gjithmonë kur vjen puna te gatimet edhe bisedat që kemi bashkë me njëri tjetrin. Por, mirë se vjen Fundim, kënaqësi. Përshëndetje Flori, faleminderit për ftesën. Po thoja që te kjo pori më... Një maj. Po, gëzuar, po ne jemi punëtor të përbetuar, ne edhe sot e kemi punë. Megjithatë Fundim, po të ndalemi pak tek me, të bëri përshtypje që ne kemi një rënje të blerjes edhe të konsumit të drithrave në Shqipëri? Më bëri përshtypje, plus kemi edhe një faktor tjetër që gazetarja nuk i kishte parashikuar, që është dhe i prodhimit vendas. Prodhimi vendas? Me subvencionet e viteve të fundit, ka ndikuar dhe mbjellja e drithrave në vendin tonë. Në vendin tonë. Pavarësisht dhe kjo është si thatë dhe rritja e konsumimeve të brumave të gatshëm, pica, bukë të ngrira, konsumimi i pastave, se tashmë Shqipëri bëjmë me vërtet shumë mirë. Mekanizmet dhe janë shumë të shishme, dhe kjo duke qenë dhe influencuar nga kultura italiane dhe në Shqipëri dhe në supermerkat dhe në merkatet e lagjës. Kemi goxha pasta që shiken. E di çfarë më bëri tjetër përshtypje? Po, e kuptoj, po mendoj që është vetëm arsye çmimi, apo është arsye kulture, apo është arsye shpejtësie e ushqimit? Unë besoj që është për çështje kulture dhe pra ne po i largohemi bukës. Sepse në një vakt në makarona dhe kursehet në... E kuptoj. Sepse bumin më të madh makarona dhe i kanë pasur në kohë kur Italia ka qenë krizë, sepse vakti makarona ishte më i kursyeshëm, më kushtonte më pak. Në një sac të mirë ne kemi produkte goxha me bërë makarona shumë të mira. Pra mendojnë që shqiptarët po shkojnë më shumë drejt Italisë, apo kanë ardhur shumë italianë këtu e po na konsumojnë më shumë makarona, se s'po e kuptojmë. Se besoj që janë shifrat e italianëve që kanë ardhur aty që ndikojnë në këto statistika. Por si sa dhe ne jemi të lidhur shumë me Italinë dhe shqiptarët tashmë pastat janë prezente goxha në gjithë shtëpinë tonë në Shqipëri, në çdo cep të Shqipërisë. E ndjen ti vetë në restorant, po jo vetëm tek restoranti në kryeqytet, po flas edhe te agroturizmi. E ndjen ti që shqiptarët po konsumojnë më pak bukë? Po kjo është e vërtetë, sepse kjo është edhe për çështje të dietave që po ndjekin, kujdeses ndaj shëndetit, sepse më pas parasysh dietologët na sugjerojnë që hiqja bukën.
me që buhiqe bukën është gjëja e parë. Po kjo nuk lidhet sepse do të heqet e pastat, dhe nuk besoj që kjo është gjëja që ndikon. Por është vërtet që konsumohet më pak bukë se dikur, përpara konsumonin goxha bukur, çoje shportën e parë dhe mund të merrnin të dytët dhe tani shikon që të parën mezi e mbarojnë. Besoj që është një moment historik që po ndryshojnë kulturat sociale të popullit tonë. E kuptoj, kështu që po ndryshon pak edhe kjo kultura jonë. I mbeten besnik bukës së bardhë shqiptarët fundim, apo shkojnë tashmë edhe te kjo buka integrale, te këto bukët me fara? Kanë filluar shumë dhe bukët integrale që po konsumohen goxha. Unë shikoj dhe kur bizetoj dhe me pronarët e furrave të bukës, se kam goxha miq që kanë furra buke dhe shkëmbejmë statistika me njëri tjetrin për kërkesat si do të jetë vitet e ardhshme, sepse është shumë e rëndësishme. Po bukët integrale, buka e zezë, kanë filluar goxha të konsumohen, pavarësisht që është një varitet në kohë komunizmit, buka e zezë ishte shumë më përhapur në përfshatra, kurse tani është për modë dhe në qytet. Si ndryshojnë kohët, është shumë e çuditshme. Është shumë interesante, në fakt edhe tek regjimi ushqimor që ne kemi, tërshëra e cila deri dje nuk konsiderohej fare si një vlerë ushqyese për njeriun dhe i jepej kafshëve, sot tërshërën po e ham për mëngjes. Apo jo fundim? Nuk e di nëse e kam fundimin, jo, po flisja për tërshërën, që deri dje tërshërën ne e shinim si vakti e injoronim në një farë forme. E injoronim, por tani ka konsumohet goxha dhe klientët e kërkojnë. Dhe ka një kosto, mund të themi që pak më të madhe se sa buka e grurit normale. Dhe kanë filluar me të vërtet duke furrat shqiptare pas të qenë standardizuar disa vite me mjella të përpunuar nga jashtë, por tani kanë filluar me të vërtet me qenë shumë kujdesshëm dhe me bërë me pas një rezultat me të vërtet shumë të lartë. Duke përdorur vjetime natyrale, në farë buke, pa përdorur fara kimik. Me të vërtet kujtet e fundit, po shko të shikosh dhe në përfurrat që jenë në qytete, ka një lashmëri produktesh. Dhe kjo është një shenjë mirë dhe nga ana ekonomike të thotë që shqiptarët po kujdesen shumë për vetën e tyre. Të pyes pak fundim, jashtë funksionon shumë, për shembull, ti jeton, ti edhe punon në Itali paralelisht. Dhe ti e dis domethënë se si në vrullin e gatimeve, për shembull, atje ka edhe ofrohet dhe nga kjo. Merret gjithë recetën gati, të ndarë, të paketuar, dhe shkon në shtëpi edhe gatuan shpejt e shpejt. Mendojnë që ndikon edhe kjo tek porosia që jep, pra jemi sot në vrullin e punës, e marr direkt porosin shpejt e shpejt, e gatuaj në shtëpi dhe nuk kam nevojë as të ulem në restorant, as të shkoj tek buka, as të... Po, kjo ka është kulturore, po edhe në Shqipëri ka filluar shumë kjo mënyrë e të ushqyerjes, që njerëzit i marrin dhe gjërat gati për të konsumuar, sepse edhe tani janë njerëzit që punojnë, nuk e kanë kohën e duhur, gjithë kanë mundësim dhe të kenë gjyshen që dikur i bën dhe bukën gati, tani do të organizohet ndryshe ushqimi, se si mund të jetojmë, se si mund të përgatisim një vakt. Imagjino ke punuar 2 ditën dhe përgatisësh çdo darkën. Tani normale që këto recetat e gatshme janë dhe do jetë dhe e ardhmja. Kështu që do shkojmë dhe ne drejt asaj. Drejt asaj. Makaronat ti mendojnë që nuk do të largohen kur nga të preferuarat? Flas jo vetëm të italianëve, po edhe të shqiptarëve? Unë më kujtohet edhe para 10 viteve që unë kam ardhur në Shqipëri, edhe shqiptarët mendonin që në Shqipëri nuk dinim të gatunin mirë edhe në restorante makaron. Po tani shikojnë që plot dhe në restorante kanë mësuar dhe njerëzit në shtëpi bëjnë salsa për makaronat shumë të mira. Dhe normale që kjo ndikon sepse emigrimi, ne kemi pjesë të moshe shqiptarëve kanë pas një eksperiencë të tyre në emigrimit në Itali dhe kjo ka influencuar, siç e thashë më parë, por dhe tani pjesa e supermerkateve ofrojnë salsa të gatshme që mund t'i gatuash. Po edhe kanë mësuar goxha me programet e ushqimit nga mëngjesi darkë në gjithë kanalet po televizor shkritet për ushqim, online kanë ndikuar goxha. Po, është përmirësuar, thuaj,
Deri dje, për shumë carbonara, mendoj që ishte pana prosciutto në Shqipëri. As nuk e mendon të kur që ishte me guanciale dhe me vezë. Tani kujdesen me gjetë dhe guancialen dhe djathin e mirë. Kanë mësuar se njerëzit janë kurios për gjërën e mirë tani. Dhe për të ushqyer mirë. Dhe jo, ne harxojmë goxha pjesë të rëndësishme të ardhurave tona për të ushqyer dhe për të pirë. Dhe kjo besoj që ka ndikuar dhe mënyrën e ndryshimit të viteve të fundit të konsumimit. Pasi si ta thash më parë, ne shkëmbejmë gjithmonë informacione me supermarketet, kompanitë e distribucionit dhe na japin informacione. Siç ishin, domethënë, statistikat që ti përpara përmend qëndrojnë, por edhe motivet janë këto. E drejt. Në fakt, gjithë motivet që përmendëm edhe bashkë, po. Edhe mënyra e ushqimit, edhe gatimi, edhe shija jonë, edhe shija e shqiptarëve. Fundim, të falenderoj shumë. Edhe shija, po. Edhe të përqafoj. Faleminderit, Flori, dhe suksese. Faleminderit, gjithmonë kënaqësi kur flas me Fundimin në këto biseda tona të këndshme për gatimin, edhe sidomos kur flasim për gatimet në Shqipëri, por do të kalojmë pak minuta publicitet të nevojshme në fakt për gjithë miqtë tanë të cilët i kanë pjesë të programit People, dhe pas pak do të rikthehemi. Do të rikthehemi jo vetëm për temën e diskutimit, por do të shohim edhe në fjalën që do të mbaj kryeministri. Në fakt, zoti Berisha në takimin e tij. Shohim pas pak. Mirë, rikthehemi në programin People, por do të shkojmë në këto momente me zotin Berisha, i cili ka një komunikim për shtyp, në fakt që kishte njoftuar ditën e sotme si një takim të jashtëzakonshëm, ndoshta edhe pas takimit ditën e djeshme në Valencia me PPN. Megjithatë, shkojmë pak në komunikimin çfarë do të thotë ai, edhe do të rikthehemi përsëri me agjendën tonë programit. Organizata më e fuqishme politike në Europë, Partia Popullore Europiane, që grupon 82 parti politike të cilat udhëheqin Komisionin dhe Parlamentin Europian, udhëheqin Gjermaninë, Austrinë dhe 12 vende të tjera përveçtyren Bashkimin Europian, miratuar
Po me këtë... A keni? Ja ta shofim në njerë teknika. Test. Më mirë, ja. Se cili të vetat. Të dashur. Kjo hiqet fare tani, Afroj edhe atë literaturë, s'kaq. Lera, shumë bukur, shumë bukur. Të dashur qytetar dhe qytetare, dje organizata politike më fuqishme në Europë, Partia Popullore Europiane, që grupon 82 parti të qendrës së djathtë të kontinentit Europian, të cilat udhëheqin Komisionin dhe Parlamentin Europian, udhëheqin Gjermaninë, Austrinë dhe janë kryeministra në 12 vende tjera dhe në qeveri në disa të tjera, miratoj rezolutën emergjente numër 4, vetëm një javë para zgjedhjeve në Shqipëri, kushtuar integritetit të procesit elektoral në Shqipëri. Kjo rezolut, e cila u miratue pa asnjë vot kundër, në unanimitet të plot, damkos në mënyrë përfundimtare Edi Ramen si armik i votës së lirë në kontinentin Europian, e rrjedhton atë krahas Lukashenkos dhe në një diktatori tjetër. Rezoluta denoncon haptas Edi Ramen dhe regjimin e tij se 1. Po minon zgjedhjet nga manipulimi dhe keqpërdorimi i pushtetit. 2. Po shtyp pluralizmin politik përmes presionit institucional dhe se po shtyp opozitën dhe liderët e saj, antarët parlamentit dhe qeveritar vendor të opozitës. Denon kontrollin qeveritar mbi mediat dhe mbylljen nga Edi Rama të TikTokut. Denoncon mos respektim në shtetit ligjor, kapjen e drejtësisë, çka ka sjell, thekson rezoluta pa ndeshkueshmëri. Në rezolut denohen gjithashtu me forcë të madhe dhe haptas keqpërdorimi i vazhdueshëm i pushtetit shtetëror, shteti elektoral, do me thënë, përdorimi i burimeve shtetërore për zgjedhje, blerja me lek e votës, blerja e votës me kanabis, blerja e votës me punësime, blerja e votës me prokurime, blerja e të drejtës së votës, dhunimi i lirisë së votës dhe fshehësisë saj. Europa e tërë qëndron
pas shqiptarëve dhe të drejtës tyre për të votuar si qytetarë të lirë. Denoncohet censurimi i opozitës. Jo vetëm kaq, por shtoj këtu edhe censurimi i Europës nga Edi Rama. Këtë rezolut shqiptarëve nuk ja u lexuan mediat kryesore të kontrolluara nga Edi Rama. Denoncon kërcënimin dhe ndjekjen penale të kandidatëve të opozitës, mos ndëshkimin, ju lutem, mos ndëshkimin e krimit zgjedhor. Pra, Europa është Europa e qendrës djathtë, vetë kuptohet. Denoncon haptas mos ndëshkimin e krimit zgjedhor në Shqipëri, dhunimin e kodit zgjedhor, por denoncon zëvendësimin e palishëm të Erion Velis për të përdor burimet e bashkisë me qëllime elektorale. Mos zbatimin e vazhdueshëm nga Edi Rama të rekomandimeve të OSBE-Odiri, përdorimin e administratës në fushat zgjedhore, përdorimin e lidhjeve politike me krimin për të rrëmbyer votat e qytetarëve. Emërimet politike në organet e zbatimit ligjit dhe në drejtësi që janë të zakonshme në Shqipëri. Partia Popullore Europiane në rezolutën e votuar numër 4 të votuar me emergjencë dje, bën thirrje për veprim Bashkimit Evropian, OSBE-s, Këshillit të Europës dhe institucioneve tjera ndërkombëtare demokratike që të kërkojnë nga autoritetet shqiptare të ndalojnë çdo lloj keqpërdorimi të pushtetit shtetëror, blerjen e votës, intimidimin e votuesve dhe manipulimin zgjedhor. Kërkon zyra e prokurorisë duhet të hetojë në mënyrë të plotë dhe në kohë para zgjedhjeve të gjitha akuzat që lidhen me krime zgjedhore dhe të sjell autorët para drejtësisë. Pra, kjo kuptoni vetë Edi Rama në Ulzi Manjen e tjerë në radhë. Të sigurojnë qasjet barabartë në media për të gjithë aktorët politik dhe të ruajnë mbikëqyrjen e pavarur zgjedhore. Partia Popullore Europiane gjithashtu bën thirrje institucioneve europiane, OSBE, Odirit dhe Këshillit të Europës të dërgojnë vëzhgues të tjerë afatgjatë në bashkitë me rrezik të lartë. Të dokumentojnë dhe denoncojnë publikisht abuzimet zgjedhore në raportet përfundimtare. Të aplikojnë mekanizmat e kushtëzimit brenda procesit të antarësimit Bashkimin Evropian, pra kredencialet e Edi Ramës u dogjen përfullimisht nëse thot shkeljet vazhdojnë. Rezoluta përfundon, Partia Popullore Europiane do monitoroj nga afër me kujdes zhvillimet në Shqipëri. Të dashur qytetarë dhe qytetare, kjo rezolut e votuar dje
nga CDU, Partia e Kancelarit Merç dhe 82 parti të tjera antarët Partisë Popullore Europiane vjen si diamanti në kuror të 3 rezolutave të tjera dhe Shqipëria bëhet vendi vetëm që në harkun kohor 6 mujor komuniteti ndërkombëtar lëshon 4 rezoluta për ndërshkimin e Edi Ramës. Pra, si që shifni, Edi Rama është delja e zezë e Europës, raport me zgjedhjet dhe drogën. De facto, Edi Rama është sot delja e zezë e Europës. Ai, si që është i quajti këto broshkulla, por këto janë të vërteta, të cilat në mënyrë absolute nuk do i ka përdi asnjë shqiptar dhe asnjë europian. Pra, ky është Edi Rama 8 ditë para zgjedhjeve. I nxirr siç është. Mirënjohje të pakufishme miqve dhe aleatëve tanë. Unë 2 ditë Valencia kisha rikthimin tim më të fuqishëm politik, një nga rikthimet më të fuqishme politike në historinë e Europës pas luftës. Fjala që mbajta dhe takimet e një pasnjëshme me dhjetrar dhe qinrat pranishëm ishin dëshmi se si ishte mirëpritur rikthimi i Sali Berishës. Çfarë falënderimesh mora unë nga miqtë dhe partnerët për vendimin që mora dhe punën që bëra për rikthimin. Kjo është e vërteta. Gjatë atyre 2 ditëve, pata rastin të takom dhe të përshëndetën me shumë drejtues udhëheqës të forcave politike të pranishëm, ndër të cilët të përshëndetën dhe me kancelarin Merç dhe kryeministra, komisioner, drejtues partisë politike. Kthehem pra me energji të shumë fishuara në këto ditë fushate në të cilat shqiptarët po shkojnë drejt një fitorie të themi plebishitar është pak. Mbasi ka shtyre të gjitha pa përjashtim, pollet online nxjerrin për tokë partinë e Edi Ramës. Ato që si kontrollon do dhe si paguon do të për të modifikuar. Por, i lam po. Mirë, rikthehemi në fakt pas fjalës që ka padur konferenca do të jetë e gjatë edhe komunikimi me mediat i zotit Berisha do të jetë i gjatë. Në fakt, ashtu siç ai gjithmonë ka marrë kohën e tij, por kryesisht është marrë me çështjet e rëndësishme, ka padur vizitën e tij në PPE, por jo vetëm, jemi në ditët e ngushta tashmë të zgjedhjeve, do të kemi 10 ditët e fundit ku partitë politike do të shpalosin vizionin e tyre, do të luftojnë për të marrë votën qytetarit, ashtu siç e keni kuptuar dhe ditën e djeshme nga matjet e barometrit, të cilat ishin shumë të rëndësishme për të na treguar se si do të shkonte pika e Tiranës,
sepse Tirana është kryeqendra, ka një numër të madh banorëve, ka një numër të madh të interesit dhe ku do të lëkundet kryesisht, dhe siç e keni parë, ka padur lëvizje dhe luhatje të votave interesante. Lufta është edhe me partitë e vogla. Do të shkëputem vetëm disa momente për të rikthyer më pas me profesorin Arben Gjata, sepse kemi patur një operacion të suksesshëm, të cilin do të më tregoj pak më shumë detaje, edhe ndërkohë në fakt që zoti Berisha ishte duke bërë dhe komunikimin e tij, ne kemi patur një bisedë shumë të këndshëm me njëri tjetrin. Po, pas publicitetit, rikthehemi. Mirë, u thash se do të kem profesorin Arben Gjata për diskutuar për një operacion të suksesshëm dhe i rrallë në pankreas, në QSUT. Sigurisht ka kryesuar në fakt dhe grupin e mjekëve për sa i përket këtij suksesi. Kjo ndërhyrje është ndër më të vështirat dhe që bëhet rrallë, sepse sipas mjekut, transplanti të mëlçisë është operacioni me më shumë problematika pasi ndërhyet njëkohësisht në 3 sisteme. Hiqet një pjesë e stomakut, hiqet koka e pankreasit dhe priten dhe kanalet e tëmthit dhe më pas bëhet edhe duhet të rikonstruktohet e gjithë ky sistem. Sigurisht që ju e dini, ne në program edhe unë kam shumë dëshirë që të bëj biseda të gjata me mjekët, kështu që profesorin e kam në studio. Mirë se vjen, kënaqësi. Kënaqësi për mua që i gjetë. Faleminderit për ftesën. Profesor, një operacion i suksesshëm për të hequr kancerin e pankreasit. Duhet që të ndalem këtu. Është i vështirë kanceri i pankreasit? Si shqetësim shëndetësor? Smundjet e pankreasit, sidomos kanceri i pankreasit janë nga smundjet më problematike. Pasi është organi që është vështirë prekshëm. Dhe nga ana tjetër janë përgjithsisht smundje që kapen vonë. Dhe duke u diagnostikuar vonë, ato e hynë zakonisht paraqiten në atë fazë ku kirurgjia nuk ndryshon dot. Pra ka kaluar faza e mundësisë kirurgjikale. E kuptoj. Dhe ka qenë dhe mbetet të jetë një nga patologjitë më serioze dhe me më shumë sfida. Për sa i përket shëndetit qytetar, mjafton të themi për shembull që Steve Jobsi ka humbur jetën nga një smundje të tillë. Pavarotti
ka humbur jetën nga një të smundje. Pra Paraja nuk e shpëton dot në një farë forme. Ka humbur nga një të smundje, megjithëse kanë qenë në qendra shumë të mira dhe kanë marrë gjithë trajtimet e mundshme. Pra është një smundje shumë që përparaqit sfida shumë të rënda, qoftë për pacientin, qoftë për mënyrën se si trajtohet dhe për gjithë stafin që merret me trajtimin e kësaj smundje. Por kapet vonë si smundje? Fatkeqësisht kapet vonë. E kuptoj. Kapet kur jep shenja klinike, mund kapet në mënyrë të rastësishme gjatë një ekzaminimi rutinë, pra mund bësh një këto check-upet që mund bëhen gjatë një ekzaminimi ekografike të tjerë. Zakonisht kur kapet, duke qenë që nuk para jep shenjat e para që jep zakonisht mund të fillojë që pacienti fillon zverdhet ose ka një dhimbje të lehtë epigastrike dhe në rajonin e sipërmbarkut. Dhe janë smundje që përgjithsisht kapen vonë. Dhe duke u kapur vonë, shanset e trajtimit janë të vogla. Kjo nuk diskutohet për Shqipëri, kjo diskutohet është një problem është gjithandej në gjithë botën. Fatmirësisht, sfundmi, kanë dalë disa mjekime të reja që janë këto imunogjenetike, sepse dhe kimioterapia vepronte shumë pak ndaj kësaj smundje. Faktikisht dhe fatmirësisht me daljen e këtyre imunopreparateve është rritur shumë ajo hapësira e mbjetesës edhe e shërimit ose e kalimit të përballëdimit të kësaj smundje nga pacientët. Faktikisht ajo nuk është një ndërhyrje që është bërë për herë të parë në Shqipëri, por është ndërhyrje që është bërë ndër vite, ka vite që bëhet. Por gjithmonë numrat janë relativisht ulët, pikërisht për shkak të kësaj që folëm. Dhe nga ana tjetër, ajo që është e re faktikisht ke ne, është që ka 3-4 vite që ne filluar të bëjmë me RCP-n, pra që është një procedurë që bëhet me fibroskopi nga goja, gjë që bën të mundur lirimin e rrugëve para se ta operosh, dhe nuk e operon pacientin në fazën që ka verdhës. Pra në qoftë se ti operon pacientin kur ai është i zverdhur dhe do ndërhysh te kirurgji kur ai ka ikë tartar. Risku i dështimit kirurgjisë është i lartë, humbjes jetës mbas operacionit është shumë i lartë. Pra kjo në këtë gjuhën popullore kur ne themi se ju, dakor, po ju do më jepni mua disa informacione se sigurisht pa çka do të thënë kirurgjisë, po këto detajet janë interesante. Këto kur themi ne për shkakun që e zverdhur shumë ose verdza, është një problem dhe një shqetësim. Verdza në këtë rast, domethënë verdza në gjuhën popullore ne kuptojmë smundjen e verdhës. Smundjen e verdhës. Kurse në këtë rast nuk kemi smundje të verdhës, po kemi për shkak të rritjes tumorit, bllokojnë kanalet e tëndit. Duke bllokuar kanalet e tëndit, është e pamundur që lëngu të tëndit të zbresë dhe këto kalon gjak, dhe duke kaluar në gjak, njeriu fillon zverdhje dhe bile shumica atyre pacientëve ngaherë mendojnë se mos e ka zënë verdhë, nuk e mendojnë fare që interesante. Pra janë dy gjëra të ndryshme për te kësaj. Janë të dy, zverdhja është simptom. Sëmundjet janë ndryshme që mund të japin zverdhje. Ja, do mësojmë edhe. Doktor, çfarë moshe kishte pacienti? Si ishte rasti, si e kishte dalluar kancerin e pankreas? Pacienti ishte i ri, relativisht i ri, po mosh 9-60 vjeç, 57-58 vjeç. I ri është se tani? Po. Dhe ishte një pacient... Po diskutonim pak, zoti Berisha 80 e sa dhe vazhdon akoma që të bëj fushat. Pra, ishte një pacient i cili ishte nga Patosi, faktikisht. Kishte vënë re këtë zverdhin e famshme. Dhe kishte vajtur ishte vizitu në spitalin memorial, aty i kishin diagnostikuar. Dhe sjellin ke ne pikërisht për bërë këtë procedurë, për tullur verdhën. Dhe faktikisht ju bë procedura, ju morë dhe biopsi gjatë procedurës. Dhe fati ati ishte që vërtet është kancer pankreasi, për ka disa lloje. Kjo ishte nga rastet më benigne, pra ishte një adenokarcinom që është neuroendokrine, pra që ka një ecuri shumë të mirë se sa rastet klasike të pankreasit. Nuk ishte prekje në distancë, pati prekje në distancë, rasti nuk operohet. Ishte në ato raste që ishte rasti i operushëm. Kështu që më pasi u vendosit tube, pritëm 2-3 javë, ai doli në shtëpi, pritëm 2-3 javë që të merrte ngjyrë normale dhe u zbardh. Dhe pastaj u bë ndërhyrje kirurgjikale,
që fatmirësisht shkoj mirë, sepse është operacion me risë shumë të lartë, shumë të lartë, qoftë për shkak vështirësive teknike, qoftë për mundësisë për ta mbajtë pacientin mbas operacionit, pra periudha reanimimit, periudha e kalimit të gjendjes postoperatore, por pacienti faktikisht nuk shkoj mirë, por shkoj shumë mirë. Mrekulli. Dhe ditën e 7 doli në shtëpi, pra ditën e 7 mes operacionit doli në shtëpi. Tani presim përgjigjet përfundimtare të analizave të biopsive të këtyre gjërave dhe me siguri pastaj do filloj të bëj dhe imunoterapinë në mënyrë që t'i japi shanse për shërim dhe për përmirësuar cilësinë e jetës. Përmirëson cilësinë e jetës, zgjat jetën dhe t'jep shanse deri në shërim të plotë. Megjithatë, doktor, është një element i rëndësishëm pra kur priten këto organe, kur bëhet kirurgjia në një rast të tillë, çfarë ndodh? Funksionon një lloj jeta e njeriu? Jeta e njeriu është një lloj, duhet të ketë zakonisht duke hequr pjesë pankrasit, këta mund të kthehen diabetik, do marrin insulinë ose do marrin. Ka raste që jo, varet, është ajo pjesa pankrasit që ngel prodhon mjaftueshëm insulinë. Apo jo. Për të siguruar diabetin, ndërsa në pjesa tjetër e jetës është normale, nuk ka asnjë problematik të rëndësishme. Mëlçia fillon dhe rikuperohet? Ja, nuk është, sepse mëlçia mbetet në dhëmë, janë kanalet e tomtit dhe ti hap një rrugë të re, pra të rrugën që e ka kriju natyra, ti e krijon një rrugë të re që të bën të njëjtin funksion që bën të ajo rrugë që kishte kriju natyra, që është ka kriju nga ana anatomike. Pra ti kthehesh në rivendos vazhdimsinë anatomike të traktit të retës njeriu. Ju e keni bërë këtë operacion më përpara? Është bërë disa herë. Besoj, po. Nuk është operacioni i parë, por janë operacionet, ajo që është, domethënë, risia në këtë mes është që e kemi operuar pa pasi këtë. Dhe faktikisht kjo solli një dekurs shumë të mirë mes operacionit. Pra zakonisht janë operacione që janë shumë të rrallë, e thash dhe herë. Janë bërë operacione që janë bërë që kur unë kam qenë djalë i ri, janë bërë operacionet tjetër. Problemi është që ne gjithmonë i kemi operuar me verdhë shumë të lartë dhe unë kur kam vajtur kam qenë specializim në Gjermani, kam qenë një klinikë që bëheshin shumë, se edhe Gjermania ka shumë kancer pankrasit. Dhe i them profesorit, thash sa i keni mortalitetin, atë vdekshmërinë në operacionet, dhe kishin shifra shumë të ulta. Me thonë drejtën e kemi të lartë. Ato vdekshmërinë pës operatorët. Në thoi, si fusin me iktër, pra i fusin të verdhë. Me aqë të sa i kine ju dhe këshit 100%. Sepse rreziku është që bëjnë insuficienca pa mjaftueshmëri të veshkës dhe të mëlçisë. Pra, ju quhen insuficienca hepatorenale. Dhe është një situatë shumë e rëndë që e vështirëson shumë pastaj atë mundësinë e pacientit për të Kur do ta kemi në bashkë një intervistë për karrierën tuaj gjatë profesionale? Me kënaqësi, kur të keni kohë, kur gjithmonë kam patjetër, sepse është një ditë, kirurgët e kanë ditën shumë ngarkuar, nuk kemi. Ditën e 1 majit e gjetëm për të takuar bashkë, për ditën e punëtorëve, për treguar që ne jemi në punë edhe në ditë pushimit. Doktor, mua më vjen shumë mirë, besoj që pacienti do rikthehet edhe një herë për një vizitë për të parë se si. Pacienti do vi, ne kemi lënë në krye të muajit, do vi që të shohim gjendjen, të marrim përgjigje, ndërkohë na ka dalë përgjigje biopsisë dhe pastaj do rekomandohet në shërbimin e onkologjisë besoj për të filluar imunoterapinë. Ju jeni shefi i kirurgjisë, kështu që të gjithë kanë kaluar nga një herë tek në një brisk i vogël aty te kjo është e pashmangshme, nuk ka rëndësi pesha edhe rëndësia politike. U morët atëherë edhe me rastin e zotit Rama, tek operacioni i cili thatë që nuk ishte i ndërlikuar, por shkoj me shumë sukses. Rama është operuar 2 herë këna. Është operuar herën e parë me apendicit. Duke fatkeqësisht e kishte shumë të zhvilluar apendicitin, se kishte disa ditë më ka qenë fushata elektorale dhe ka qenë zgjedhjet lokale. Dhe duke qenë për fushata, erdhi me 4-5 ditë vonesë. Vërtet. Kurse herën e ka operuar në kushte të planifikuara dhe janë planuar. Pacient shumë i mirë, kryeministër. Është pacient i mirë, nuk ndërhyn tek puna juaj. Nuk ju kundërshton. Është kurioz, ju pyet. Shumë kurioz. Informohet përpara? Shumë kurioz është, por më kurioz ishte për të parë se si veproj me tjerët.
me pacientët. Shikon për pacientët e tjerë. Jam kurios, dhomën është më vete apo? Jo, në të njëjtin boks, pra ne kemi mbajtur në animacion. Në animacion ishin bokse, ishin dhe 6 smurë tjerë, sepse për shkak, jo për shkak smundit, por meqense ishte kryeministër, menduam që ato orët e para mbas operacionit të rritë dhe nga penxherja dukeshin dhe smurët e tjerë. Kështu që nuk pati një ndasi. Dhe kjo është gjë e mirë për të kuptuar dhe si është realiteti në spital në Shqipëri. Është bërë me një kështu anestezi lokale apo jo me anestezi të përgjithshme? Me anestezi të përgjithshme. Gjithmonë është më në operacione të tilla ndahet pjesa e anestezisë nëse duhet jetë lokale apo totale? Ato ka vite që këto bëhen vetëm me anestezi të përgjithshme, se s'ka asnjë kuptim që bësh apendicitin ose një pjesë. Nga herniet mund të bëhen me anestezi lokale, por meqense u bë me laparoskopi, pra jo me ato kirurgjin klasike që bëhen herniet, po bë me këto me laparoskop. Në këto raste është detyruar anestezia lokale, se me anestezia përgjithshme, s'po të bësh me anestezi lokale, riskon shumë pacientë, edhe mjekët që operojnë. Kështu që takimin të radhës bashkë dhe ta kemi për shumë bisedat gjata me shumë knajësit. Falenderoj shumë, doktor. Ishte shumë knajësi. Isha me profesor Arben Gjatën, me shefin e shërbimit të kirurgjisë në QSUT, në Qendrën Spitalore Universitare në Tiranë. E rëndësishme kjo dhe kam thënë që her pas here do kemi hapësirat për të promovuar edhe mjekësinë në Shqipëri. Pas pak do të ndalemi tek gatimet tradicionale. Që do t'i bëjmë këtyre gatimet tradicionale, por BBC-ja shkruan për ne dhe shkruan edhe për zonjat shqiptare që i ruajnë me shumë fanatizëm.
Thyer miq për diskutuar pak pikërisht për sa i përket edhe gatimeve në Shqipëri. BBC ka shkruar për Shqipërinë, ka shkruar për zonjat shqiptare, të cilat e sjellin në tryezën tonë pikërisht atë ushqimin tradicional. Pasi ne rikthehemi ose ashtu siç e ka nisur edhe shkrimin e saj, duke thënë se pasi Shqipëria largohet nga izolimi i tmerrshëm i komunizmit, tregon për të gjithë botën se ka ushqime fantastike dhe i mirëpret turistët në mënyrë të mrekullueshme. Megjithatë, do të ndalemi në një bisedë me Florenca Reçin. Mirë se vjen, Florenca, knajsi. Gjithashtu edhe Kadife Kariqi, mirë se vjen, knajsi. Dhe disa pjata të interesante për të zbukuruar studion tonë dhe për të diskutuar në fakt për gatimet ditën e sotme. Sa e rëndësishme është ky gatimi tradicional, Florenca, po e nis me ty edhe për ta vazhduar me Kadife. Po. Është shumë i rëndësishëm për arsye sepse gatimet tona tradicionale, pavarësisht se nuk kanë qenë atë bujën e tyre të kohës në kohën e izolimit, tashmë ato kanë dalë në pa që nga jugu në veri, ato i gjen të mirëfillta, të trashëguara aq bukur dhe të ruajtura në mënyrë të përcosur. Gjatë rrugës mund të gjejmë dhe ndonjë përpunim, por baza është tradicionalja. Përpunimi pranohet për restorante të mëdha, ndërsa në restorantet vogla që kanë vetëm gatime tradicionale, i gjejmë tradicionale. Do me thënë të pandryshuara. Kadife, mendon dhe ti kështu? Të njëjtë në gjë, sidomos në për bujtinat, ose në bujtinat janë akoma tradicionalet, edhe në për shtëpiat, sidomos brezi jo, nuk e heq do tradicionalet. Shkojmë në gjurmët e nënave dhe të virave. Qarë ke sjell sot? Sigurisht përveç se zbukurimeve të frutave që Kadifja i ka profesion të saj dhe artin e saj. Kam realizuar një tavë kosi, si që bënte vira ime. Vira ime ishte Elbasan Lije dhe qante tavën e kosit. Dhe kam realizuar me mish qingji një tavë kosi. Me mish qingji. Tava kosit më mira, ashtu si që ka zgjedhur Kadifeja, bëhet me mish qingji. Por bëhet dhe me mish pule. Por bëhet dhe me mishvici. Tani, u bëj ditë një debat pikërisht me tavën e kosës, se dua që ta diskutojmë. Për shkeci. Edhe unë bëhet dhe me mishkeci. Madje thuhet që mishi i keqit është keqit, siç e thon ase kecit. I kecit me c. I kecit. Ca veriu i thot keqi, ose ca i thon keqi. Keci do t'i keci, me gjuhën. Bile kam lexuar dhe një artikull që bënin debat që thoshin që tava e kosit nuk është shqiptare, por është turke. Por, në përgjithësi, të gjithë gatimet e pjesës son të Ballkanit kanë pak të ardhura nga Turqini, Orienti. Dhe arsyeja dihet pse është, sepse të jesh në një shtet siç ishte Shqipëria, e pushtuar 500 vjet nga Turqia, normal që kanë lënë gjurmë në gatim. Por nuk do të thotë që nuk është një gatim që është trashëguar në breza nga ne. Për shembull, tavën e kosit unë e njoh që e vogël, e bënte gjyshja, e bënte mamaja, të gjithë. Një e ke patur? Shiko, gjyshja ime është Tirance, edhe mami ime Tirance, po ne jemi ortodoks Tiranës. Me vite këtu në Tiranë, me vite në Tiranë. Se do flasim edhe çka ka patur pastaj te gatimet tradicionale. Kadife, ti e ke patur Elbasan Lije? Po, vira ime ka qenë Elbasan Lije dhe gatimet i kishte perfekta. Por vetë, s'ke qenë si nga Elbasan? Jo, vetë jam goc nga Librashti, martuar në Prenjas. Ju nuk e keni patur këtë tavën e... Zona jon ka patur tradit qullin me arra. Zona e Librashtit. Qull me arra, po pull. Me pull. Po, bëshë me pull dhe me arra. Po edhe Elbasani e ka. Elbasani ka tavën e dhelt dhe tavën e kosit. Normal që e ka dhe qullin me arra. E ka dhe qullin me arra. Sigurisht që ato kanë ndikimin e tyre. Se një zonë Tani, do të tregosh pak. Mua po të më thonë, njerëzit e dinë që unë kam shumë qef gatimin edhe kam kështu ndonjëherë edhe si antistres. Po, këto gjërat që bëjmë ne, pak palestër, pak gatime të tjeshta. Si ta bëj unë tavën e kosit? Atëherë, unë ka marrë aty 700 gram mish qingji. 700 gram mish qingji, po. E kam edhur në tava. Më falë, po nuk është e përcaktuar 700 gramot, marrë dhe 1 kilogram mish. Po, që ti ka, mish qingji. Mish qingji. Lasë për vete sa kam bërë aty. Kjo është për 4 persona.
Për 4 ose 5 persona. Jo, 4. Se 5 bën shumë. I kam futur vaj ulliri, krik, dhe një luk me oris dhe gjysmë gotë e ujë, dhe kam futur të piqet. E kam futur të piqet dhe gjatë pjekjes i idhja nga pak ujë që e shuja dhe e ktheja mishin herë pas here, derisa futa pirunin ishte bërë. Në një tas kam rafër 3 kokra ves, 3 luk miell, 2 gota kos dhe 1 gotë ujë. Që ta kuptoj. Ti këtë e ke bërë paralel, ndërkohë që bëj edhe këtë gjë, apo e ke vetëm për pjekje? Si kam bërë pjekin, kam bërë atë përgatitjen tas, ndërkohë që që kam e idhur atë përzirin që bëra me miell, kos dhe ves dhe 1 gotë ujë, edhe kam futur në furr, pastaj kam futur dhe pak gjalp sipër dhe kam marrë pjekjen, pastaj ta marrë pjekjen. Kadifeja tha mënyrën e të bërit vet. Unë do them mënyrën si e bënim ne në shtëpi. Do me thënë, ka disa mënyra. Dhe dua ta shpjegoj logjikisht për ta kuptuar. Për shembull, marrim mishin e qingjit dhe nana ime e bënte e zjente pak me pak ujë. Dhe përfitojmë lëngun dhe mishin e zjerë. Pastaj e fuste në furr. Çfarë bëj? Duhet ta hequ këtë lëngun apo duhet ta lë aty? Jo, do ta lëm aty në pak ujë, nuk është nevoja, 2 gish ujë këta. Dhe pastaj e fute pjek. Do me thënë, pasi e zjeve, fute pjek. Dhe ajo merr ngjyrën e kuqërent, sepse kur të edhim për bërësit e tje, mish. Vetëm mishi dhe ujin. Edhe ujin e fute pjek pasi e ke zjerë. Kaq, po. Pastaj, në një enë rahim vezët, kosin, një lugë miell, dhe në fund të tavës, ku është zjerë mishi, hedhim vetëm një lugë oriz. Nuk e bëjmë orizin përpara me mish, sepse orizi ka rolin e mpiksjes së gjës. Pra thith ujrat orizi. Thith ujrat. E kuptoj. Tani kam një pyetje këtu që është shumë e rëndësishme. Dhe kjo është komplet e ti. Kam një pyetje që është shumë e rëndësishme. Kur i hedh duhet, çfarë lloj kosi duhet? Një. Kos, ka rëndësi kosi, dhe e dyta, sa vezë më duhet mua t'ja hedh? Shiko, unë e bëj për shembull 1 kilogram kos 4 kokra vezë. Unë e bëj 1 kilogram kos 4 kokra vezë. Sa e bën ti ka dhe i 3 kokra vezë? Unë e bëj me 4 kokra vezë. Unë jam afër Korçës, dhe unë i hedh dhe një lugë miell kos vezë, një lugë miell, dhe edhe lëngun që ka ajo aty, e marrë dhe e përzi me kosin edhe me vezët. Dhe pastaj ja hedh të gjithë dhe pastaj e fus në furr. Që ka e shpejt. Është e shpejt dhe shumë e mirë. Është një gatim që e duan gjithë. Tani Kadife, duhet ta provojmë? Patjetër. Ky është pjesa e preferuar. Me luk floriri. Me luk floriri. Me luk floriri. Do ta them Kadife, unë kam një problem. Kur vjen puna te gatimet tradicionale e them gjithmonë, edhe kur shkoj në një restorant, e kam shumë të vështirë që të porosis një gjë që të jetë tradicionale, shumë tradicionale, sepse në kokën time kam vetëm shijen që më gatuani me më. Dhe nuk e shijoj dot, për shembull edhe supën. Supën unë kam shumë qejf gjithmonë vetëm supën e time mëja. Po ku ka si duart të nanës? Patjetër, po e kam fjalën ne mësohemi me disa shije, kështu që unë kur i gatoja burrit tim një lloj qofte. Për shembull ime më nuk e bën kam përshtypje me kaq shumë vezë. Duhet ta bëj me... Jo, me 3 vezësh normale, sepse po ato vezët janë vezë fshati dhe e verdha është shumë e fortë, prandaj ka dalë shumë. Kur i gatuaja, me qenë se ti the është shija e nanës time, kur i gatuaja tim shoqit qofte, i hante qofte tim baronte, edhe thoshte pasaj si qofte e jes, nuk i bë. S'diskutohet që është e mirë, pa diskutim. Nuk diskutohet që është e mirë. Ka lëshuar dhe ndyrën e vetë. Po. Ta ani, ta konsumoni, të ju bëj mirë. U të lumë shënduar. Të beftë Ka dalë fantastika. Fantastika. Të beftë mirë. Shumë e mirë. Po dallohet edhe shija e vezës. Po, dallohet edhe shija e vezës, dallohet edhe shija e mishit të mishi qingji sepse lëshon atë ndyrën. Sepse kur piqet bëhet akoma më i shishëm, e lëshon më shumë shije se kur është i zjerë. Dhe ta kundërshtoj Florencë. Jo, po do piqet ai. Do piqet. Do piqet në furr, do piqet dhe lëngun e përdorin. Edhe kur piqet e lëshon atë shijen më të mirë. Patjetër. E di që më kishte marrë malli për tavë Futja tani. Jo, më kishte marrë malli për tavë kosi sepse
se jemi në këtë regjimin ushqimor ne. Tani dhe nga që mendohet që ka pak e ndyrë. Po unë i kundërshtoj këto gjëra. Nuk ka prerje. Po i kundërshtoj, ka pak i ndyrë. Ndyra është e nevojshme për trupin e njeriut. Nuk mund të evitojmë të gjitha këto gjëra. Hiq ndyrën, hiq sheqerin, hiq kripën dhe çfarë be hiq dhe mos pi asujë dhe pastaj. Çfarë kemi tjetër gatim tradicional që e ruajmë? Që ti Florenca e ruan me fanatizëm për shembull. Kadifeja ka tavën e kosit. Kemi japrakët. Japrakun. Si e bën ti japrakun? Me gjethe rushi. Me gjethe rushi, po me gjethe lakre? Quhet dolma. Dolma. Unë për vete kam byrekun me qumësh me vezë me petat pjekura. Patjetër. Që e bënte nëna ime me 30 petë. Po që petët i hapte vetë? Petët i hapte vetë dhe i pishte vetë. Edhe ishte bëshin dasma dhe bëshe si tip konkursin në atë kohë që kush e ka sjell byrekun më të mirë. Shkonin të gjithë për shumë. Duaj që mi jepni këto recetat. Po e nisim pak me recetën e japrakut. Ti e bën me mish japrakun apo pa mish? Ka dy variante, bëhet dhe me mish dhe bëhet me mish. Kam dëgjuar pa mish. Ne në shtëpi mamaja... Jo, dëgjoj, ato mendoj unë tani, që me atë mishin, që mund të hidhni në japrak, bëjmë pasha qofte. Bëjmë dy receta tradicionale. Një recet pasha qofte, që bëhet me mish edhe me oriz, dhe një recet japrak të mbushur me të gjithë jeshillëqet e stinës, që është tani, shumë aroma, mbi 12-13 jeshillëqe, me gjethet e rushit edhe me oriz. Janë fantastike. Është recet shumë e thjeshtë. Vaj ulliri do me shumicë. Të gjitha produktet grien imët fare dhe shtypen me vaj dhe me krip. Bie niveli tyre, hidhet një filxhan kafe e oriz brënda, i përziejmë përsëri, i hedhim vaj ulliri, krip, edhe bëjmë gati gjethet e rushit të cilat i kemi zjerë për para. Dhe një nga një pjesën e... Ne i kalojmë në zjerë, kur vlon ujti, i kalojmë në uj me krip. Sepse duam të disinfektohen. Mund të kapësh çfarë do lloj gjethe? Një gjetje që tjetë rregullt edhe pak e madhe, që të arish të mbështjellësh kollajat, dhe i heqim një nga një, ja heqim pak atë bishtin e fortë që ka aty, e shtrojmë pjesën e shkëlqyer, e shtrojmë nga poshtë, dhe pjesën tjetër e kemi dhe vendosim në qendër pak mbushje, edhe palosim të dy anët, pastaj fillojmë e mbështjellim kështu dhe vendosim në fund të tenxheres. Në fund të tenxheres do vendosim gjethe rushi, do t'i shtrojmë, dhe pastaj fillojmë me mbushim tavën. Pra bëhet një shtres e parë vetëm e gjethe. Po, patjetër. Dhe më pas vendosen këto të mbushurat një nga një dhe i vendosim shtrënguar dhe me radhë derisa të mbushet që ato të mos hapen dhe i vendosim sipër një pjatë dhe pasi i kemi hedhur vaj ulliri, edhe i hedhim vetëm një gotë sa kjo me ujë. As pak më tepër ujë, as gjë më shumë dhe vendosim një pjatë dhe sipër pjatit vendosim një peshë të rëndë. Nëse kemi një gur guzhine, që unë e kam gjithmonë një gur guzhine, që është i pastër, është i lëmuar, vendosim sipër, vendosim dhe kapakun dhe në temperaturë mesatare, jo në temperaturë të lartë, i lëjmë derisa shikojmë që ka rënë niveli i ujit dhe kanë zier dhe pastaj lëm të pushojmë, pastaj largojmë kapakun edhe gurin. Interesante, edhe gurin. Dhe pastaj i ham, dhe pastaj duhet i ham me kujdes, se të fusje pirunin, edhe të merje 2-3 bashkë ose t'ja bëje ta shkatroj atë estetikën. Jo, bëjshënami. Bëjnami. Edhe do t'i shoqërojmë me kos gjithmonë. Me kos. Ka dife? Receta e byrekut tani. Thuaj pak recetë e byrekut. Receta e byrekut. Atëherë bën zihet brumi, bën petët siç e bën vetë dhe i pjek, edhe pasaj rreth vezi fut, më përpara i fusin shumë vez. Duhet pra me 30 pet, më the. 30 pet, dhe më duket se i fusim, se unë nuk e bëj do tani, se jemi pak veta, atë duhet t'i shumë veta që ta bësh atë lloj byreku. Më duket se kam bërë, kam sjell studio rreth e parë. Na e ke sjell. Zakonisht bëhet me 7 kokra vez, edhe me 1 litër e gjysmë qumësh, por varet, ta shikon syri, kur është shtron të kërkon veta, sa duhet të hedhësh, se çdo që edhe në kuzhinë e bëj me sy. Por kur thuaj që petët duhet që të piqen, piqeshin ku? Sipër sobës ose brenda.
Në fshat kishte shije fantastike. Në fshat ishe sobat e drurit Flori? Jo, i banin mesaq. Po dhe mesaq? Mesaq, po kishte shije fantastike. Jo, byrek, petët e pjekur. Petët piqet mesaq. Sa e prek pak, po piqen edhe asgjë të keqe s'ka. Se ne në shtëpi kishim sop druri dhe mamaja i vendosë sipër. Në kohën e vjetër nuk kishte stufat. Soba druri druri? kishin o gjaqe. Po, jam i kishe dhe soba druri, si s'kishe Më në vonë fshat soba druri. Më vonë ka një stufa. Ti kone Skënderbeu, E të liva, ti Florenca, më vonë ka një stufa. Nuk është përqeshu se mund mos ketë edhe akoma dhe ta shimë këtë ko stufa. Mos të vi që ndeja. Ja, sigurisht që Sigurisht është e vështirë. Sigurisht, nuk është për të prekur Jo, nuk ishim gjithë të pasur që mund kishim dhe stufa. Po për sot po flasë. Në atë kohë, nuk flasë për sot. Në kohë, në brezin tonë edhe nuk ishte. Mund mos ketë edhe sot. Mund mos ketë edhe sot e përdorin mesaq. Po, nese. Ka patur një lloj. Ka patur një lloj. Një sop ka qenë. Por tani sa për djeni, petët e pjekura shiten gati, kështu që njerëzit i marrin edhe shpëtojnë. U kënaqa shumë në këtë bisedë me sa e kam shijuar. Dhe nuk do doja të shkëputesha, po ç'ti bëj Vangjel Tavës që e kam pas pak edhe më duhet që të shkojnë në Himar me të, sepse e di që Himara jurojnë suksese. Himara ka hapur sezonin, në? Po, patjetër. Të plazhit? Në maj, patjetër në maj. Po, e ka hapur që nga sot sezonin, ka fest atje. Po. Edhe do kemi mundësin që të festojmë. Megjithatë, fest edhe verë pa fruta nuk ka. Jo. Kjo është një tjetër art që ke bërë ti ditën e sotme për ta sjellë në studio. Patjetër. Sa e bukur. Nuk marrësha të mollën të Dora? Një trëndafil për ty. Shumë e veçantë, urdhroni. Urdhroni sa e bukur? Po, i ka qarë, i kam thënë unë. Ne kemi thënë ka duart e bekuara. Po, i ka duart e bekuara. Dhe i them mos u mbush se nuk është talenti jot, ta ka dhënë Zoti të ka zgjedhur ty, ta ka dhënë Zoti bisturinë në dorë ty. Ja, unë mburën. Ka dife. Mendoj ta trashëgoj. Inshallah. Dikujt, inshallah. Që të pak të një ditë kur unë mos jem. Vetëm ky zanat ke më nuk mësoj. Ditme se sa vite jetë kemi. Sa do kalojme, sa do festojme. Po jam kënaqur shumë dhe të falenderoj shumë që ke sjellë këto gatimet fantastike. Të bëftë mirë. Faleminderit, u kënaqa në këtë bisedë, gjithmonë. Pas pak atëherë do të shkoj në plot 48 orë fest dhe hapet sezoni turistik në Himar. Një bisedë me Vangjel Tavën.
Mirë, rikthehemi në pjesën e fundit programit People për të bërë një bisedë pikërisht për hapjen edhe çeljen e turizmit dhe këtij sezoni fantastik në Himar. Është e rëndësishme ta përmendim që nga dita e sotme, në fakt maji na ka pritur me këmbë të mbar, me shumë diell, me shumë fest, ashtu siç do të bëj edhe Himara për të gjithë turistët. Me këtë panoramë fantastike, Himara e cila nuk ka ajo diet tashmë me detin e kristal që ka gjithë jugu i Shqipërisë, po patjetër Himarën që e kam patur dhe më parë në lidhje me aktivitete, me lojra, me sporte ekstreme, me shfaqje, akrobaci, aratisje në det, muzikë, kështu që nuk do të jetë vetëm një fest për ata që janë besnik të Himarës, po edhe për të rinj që duan të kalojnë një fundjavë. 48 orë rresht do të jetë vetëm fest. Pra nesër dhe pas nesër. Vangel Tavo, kryetari i Bashkisë Himarës, është me mua me gjithë sportivitetin që gjithmonë e karakterizon. Mirë se vjen. Kënaqësi. Mirë se ju gjej, kënaqësia është e imja. Unë po thoja që sot na ka mbajtur një kohë e mirë. Fiks dukej si një çelje e sezonit, po jam shumë i bindur që tashmë ju atje keni filluar me verën. Këtë periudhë, po thuaj se gjithë prilli ka filluar sezoni turistik në Himar, pasi prilli ka qenë i mbushur me turistë, me vizitorë, sidomos vizitorë të huaj për Bashkinë e Himarës. Çelja e sezonit është thjesht simbolik që po bëjmë ne, sepse realisht sezoni turistik tashmë nuk ka më kohë çelje dhe kohë përfundimi. Nuk kemi më në ato sezone që kujtonim 2, 3 apo 4 mujore, pasi sikurse ju thash ka filluar që në ditë e para të prillit me një fluks të shtuar turistësh vizitorësh në Himar dhe nga kontaktet që kam me operatorët turistik dhe hotelet në Bashkinë e Himarës janë të rezervuara deri në fund të nëntorit. Deri në fund të nëntorit? Nuk mund të flasim më për një kohë, një periudhë, po deri në fund të nëntorit janë të rezervuara hotelet në Bashkinë e Himarës. Po si doja bëjmë ne, zoti Tavo, që duam të vim dhe të bëjmë ca pushime në Himar, na i pret ndjenjat fare në këtë rast. S'ka pushime më për ne. Juve jeni të mirë pritur, pa dyshim që duhet të rezervoni ose të fustimi për të gjetur në një hotel. Në një hotel tek tu. Kësaj periudhe. Realisht hotelet janë për këtë periudhë po flasim janë të mbushura. Kanë filluar të operojnë që në fillim të prillit dhe padyshim që ka dhe disa të tjera që kanë filluar nga mezi i prillit të operojnë. Bëhet fjalë për një numër të konsiderueshëm shtretëri që ka Bashkia e Himarës, rreth 13-14.000 shtretër dhe kuptohet jemi në zhvillime sipër pasi ka dhe shumë ndërtime të tjera në fushën e hotelerisë në Bashkinë e Himarës dhe mendohet që për një periudhë 2 apo 3 vjeçare numri i shtetëve në Bashkinë e Himarës të dyfishohet. Kjo vjen, pra ky fluks i shtuar i turistëve vjen padyshim edhe nga promocioni që është bërë Himarës, sidomos në 2-3 vitet e shkuara, nga shumë vizitorë që kanë ardhur në Himar, janë shumë revista dhe gazeta ndërkombëtare prestigjioze, kanë shkruar vizitorë dhe gazeta dhe revista gjermane, franceze, amerikane, azerbaxhanase dhe shumë tyre kanë konsideruar Himarën si xhevairin e Mezdeu. Tavo, kë turist po thith tashmë Himara ose në këtë vit, cili do të jetë synimi i turistit që do të thith Himara? Atë elitar, atë familjar, atë rinor? Himara i përfshin pothuajse të gjithë kategoritë e turizmit dhe turistëve sepse ka hapësirë të tillë për të thithur dhe pranuar të gjitha kategoritë e turistëve. Himara ka një vijë bregdetare më të madhe në Shqipëri, prej 74 kilometrash, kështu që është shumë vijë e gjatë bregdetare dhe ka mundësi zhvillimi
absolutisht shumë të madhe në vitet në vijim. Do të bëhet fjalë vetëm për Himara, po dërmi si që kemi mësuar deri tani, por bëhet fjalë edhe për vendet tjera të cilat janë në ndërtim, në zhvillim dhe do të zhvillohen padyshim në vitet e ardhshme. Ajo që është e rëndësishme është që ne të ruajmë standardin e shërbimit që ka pasur Himara dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë operatorët turistik ne si bashki, pikërisht për ruajtjen e cilësisë së shërbimit, por nga ana tjetër dhe për ruajtjen e standardit të çmimeve, sepse kuptohet dhe konkurenca është e madhe jo vetëm brenda vendit, por sidomos ajo me vendet fqinje, si Himara për vetë pozicionin geografik, për vetë detin që është domethënë nga detet më të pastra në rajon, thith padyshim edhe turist të kategorive të ndryshme, sikur se thash, por sidomos ka të gjitha premisat për të zhvilluar një turizëm elitar dhe investimet që po bëhen në fushën e hotelerisë janë të tilla që premisat për një turizëm elitar në bashkinë e Himarës janë shumë të mëdha në vitet që po vijnë. Janë shumë hotele, shumë brende, nuk janë më tashmë, nuk kemi më tashmë tek niveli i hoteleve që janë ndërtuar deri më sot në Himar, ashtu si kurse në Shqipëri, po të shikoni në gjithë Shqipërinë, po dhe veçanërisht në Himar, kemi shumë brende ndërkombëtare hotelesh, cilat janë ndërtuar, disa kanë përfunduar dhe të tjerat janë në ndërtim e sipër që do të realizojnë atë çka thash, që i ka të gjitha premisat Himara për të qenë një vend për një turizëm elitar. Si ju duket tashmë kjo sfida, se bashkë nuk e kemi bërë bisedë, ndoshta që nga marrja e detyrës si kryetari i Bashkisë Himarës, si ju duket tashmë kjo sfida nga parlamenti në bashki, më e afërt puna me qytetarët, me bizneset aty, me komunitetin, me jetën, ju shoh dhe në këtë sportivitetin tuaj që për thënë vërtet më shijon edhe mua tani që po e shikoj, me jeans. Ikni kollaren dhe janë në Himar për pushime. Pra, kjo ishte. Në fakt, realisht është sfidë të drejtosh një bashki, cilin do bashki, por në mënyrë veçantë të drejtosh bashkinë e Himarës është sfidë më vete dhe nuk ka gjë të përbashkët me të qenit pjesë e parlamentit, pra deputet, patjetër që kontaktet me njerëzit, me komunitetin janë shumë më të shpeshta se në kohën kur kam qenë deputet. Himara është bashki me njerëz të mrekullueshëm, por edhe një bashki me probleme të ndryshme që duhet trajtuar dhe duhet zgjidhur dhe ne përditësi si bashki, gjithë si staf, po merremi pikërisht me trajtimin dhe zgjidhjen e problematikës që kanë qytetarët dhe banorët e kësaj bashkie. Dhe mund t'ju them që sot në ndryshim nga 2-3 muajt e parë, sot jemi në një pozicion që mund të deklarojmë me kënaqësi që qytetarët gjejnë zgjidhje në bashkinë e Himarës për gjithë çdo problem që kanë, për gjithë problematikën që i shqetëson dhe i shoqëron ata. Pra, Himara nuk është më dhe nuk do të jetë më një bashki e cila dëgjoj shpesh në media, nga analistë të ndryshëm, nga gazetarë të ndryshëm si një bashki me probleme, përkundrazi. Himara tashmë është ajo bashki ka qenë gjithmonë e tillë, por është një bashki që nuk do të ketë probleme, por do të ketë gjithmonë, do të dëgohet gjithmonë për gjëra të mira, për lajme të mira, për evente të ndryshme që ne organizojmë në bashkinë e Himarës dhe që kemi organizuar në fakt çdo muaj nga një event, nuk janë vetëm
Pashkët apo krishtimjet që organizuam, kemi pas shumë aktivitete në Bashkinë e Himarës. Nuk është vetëm ky aktiviteti këtyre 2 ditëve të datës 2 dhe 3, pra nesër dhe pas nesër, që do organizohet në Himarë, por Himara do të ketë aktivitete gjatë gjithë sezonit veror dhe jo vetëm, por dhe gjatë gjithë vitit, sepse objektivi i Bashkisë së Himarës është që Himarën ta bëjë të vizitueshme gjatë 12 muajve të vitit dhe ekzistojnë të gjitha mundësit, i ka këto premisa Himara, ka shumë resurse turistike të pa eksploruara, të pa vizituara nga turistët, në cilat ne po punojmë që t'i bëjmë ato të aksesueshme nga ata, duke investuar në infrastrukturë dhe t'i bëjmë ato dhe duke i promovuar për t'i bërë ato të vizitueshme nga turistët vendas dhe të huaj. Pra, i ka të gjitha mundësit Bashkia e Himarës për të patur një turizëm pa kufi gjatë të 12 muajve të vitit dhe me sa po shikoj në këtë pak kohë që drejtojmë Bashkinë e Himarës, në këto pak muaj, pothuajse jemi përsëri në një moment të kënaqshëm, deklarojmë se po ja dalim. Shiko, Bashkia e Himarës është shumë e gjerë, kështu që në gjerësinë e saj nuk po flasim vetëm për zonën e Himarës konkretisht, po dhe Himara ka patur gjithmonë një menaxhim kur vjen puna tek plazhi dhe tek territori, kjo pastaj është një gjë shumë e rëndësishme, se sidomos pushuesit, të cilët mund të kenë marrë një banesë me qera, mund të jenë ata të hotelerive, mund të jenë ata të cilët shijojnë jetën aty dhe duan ndonjëherë edhe ato hapësira të cilat janë publike. Si duket kjo pjesë? Sa keni qenë ju prezent në biseda me ta dhe si do jetë këtë vit? Pikë së pari desha të thoshja që Himara nuk ka vetëm detin, Himara ka dhe njësi administrative Horvranishtin që ka fshatra të mrekullueshëm që kur turistët, vizitorët edhe vendas dhe të huaj shkojnë mrekullohen me bukuritë e këtyre fshatrave, dhe sikur se thash ne po investojmë shumë fuqishëm në infrastrukturën e këtyre fshatrave që bëhen ato sa më lehtë aksesueshme nga të gjithë vizitorët. Për sa i përket hapësirave publike, është një pyetje shumë e mirë që ja vlen të sqarohen gjithë teleshikuesit nëpërmjet emisionit tuaj që si vjet hapësirat publike për pushuesit në Himar do të jenë ndoshta afro 3 fishi hapësirave që ka pasur në vitet e kaluara dhe vjet dhe kjo fal VKM-s së re, kur hapësirat publike plazhet gjithmonë flas jepen vetëm hoteleve dhe hoteleve që janë të certifikuara, pra. Kështu që pjesa tjetër e hapësirave, pra e Bregdetit, do të ngelet si hapësirë publike ku do të menaxhohen nga bashkia dhe ku vizitorët, turistët do të jenë të lirë të zgjedhin dhe të shkojnë ku të duan, qoftë tek privati, qoftë tek Besoj që përmendëm bashkë disa pika të rëndësishme pikërisht për fillimin e sezonit, që nga dita e nesërme, pra me datë 2 dhe me datë 3 do të ketë fest në Himar, çelet sezoni turistik, ashtu siç po diskutonim. Nesër? Nesër e nisim në mëngjes aktivitetin në orën 8 me një program shumë të ngjeshur, me shumë aktivitete në det, aktivitete në tokë, pra aktivitete për argëtuese për fëmijë, koloni piktorësh, ka shumë aktivitete, por pa pushim fare, duke e përmbyllur ditën e nesërme në darkë me koncertin e këngëtares së njohur shqiptare Aurela Gaçe bashkë me bandën e vet, për të vazhduar pastaj edhe në datën 3 me aktivitete nga më të ndryshme në territorin e Bashkisë Himarës dhe për ta përmbyllur përsëri në datën 3 në darkë me një parad ose koncert fishek zjarresh ku një kompani shumë prestigjioze franceze
e cila organizon paratë fishekzjaresh në Cannes, në Nice, në Londër, në Rom ka organizuar, në Dubai ka organizuar, ka 11 medalje që ka fituar kjo kompani dhe vjen për herë të parë dhe organizon një festival të tillë fishekzjaresh në Shqipëri dhe kjo ndodh në Bashkinë e Marës dhe mbas paradës së fishekzjareve do të performoj këngëtari i mirënjohur nga Greqia, Christos Mastoras, i cili vlen për të teksuar që vjen për qëllime filantropike pasi të ardhurat shkojnë për mbështetjen e departamentit pediatrisë, pra të klinikës pediatrike në pranë QSUT-s dhe pjesa tjetër për një fondacion Estia në Bashkinë e Dropullit, kështu që mbyllet aktivitetet e datës 3 me këtë këngëtar shumë të njohur që vjen nga Greqia. Me pak fjalë duhet ju them që Himara ose vizitorët që do të vizitojnë Himarën në këto 2 ditë duhet të marrin parasysh që do të jenë 48 orë pa gjumë. Pa gjumë dhe 48 orë të rezervojnë sepse me sa duket rrezikohet edhe qëndrimi se normalisht janë të gjitha shtretërit e zënë gati. Falenderoj shumë zoti Tavo, kënaqësi gjithmonë në këtë bisedë tonën edhe shumë suksese në sezon se nuk do jetë hera e fundit. Sot e nisim, po do jemi edhe në vazhdim bashkë. Faleminderit. Jeni të mirëpritur të na vizitoni jo vetëm në këto ditët e çeljes sezonit, por në çdo kohë. Faleminderit. Faleminderit. Isha në një bisedë me Vangjel Tavon, kryetarin e Bashkisë së Himarës, për të mbyllur programin ditën e sotme. Do t'ja lë radhën Mirela Milorit me këtë datë 1 maj në ditën e punëtorëve dhe ajo po gjithashtu shumë punëtore si unë ditën e sotme për të qëndruar në edicionin qendror me ju. Gjithë mira, takojmë nesër.